19 subjekte janë gjobitur gjatë vitit që lam pas për shkak se kanë abuzuar me të dhënat e qytetarëve. Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale ka marrë vendime me masat administrative përkatëse për 19 subjekte publike dhe private, duke konstatuar shkelje të shumta sa i takon zbatimit të legjislacionit, i cili garanton privatësinë e qytetarëve. Në total vlera e gjobave të vendosura arrin në 4.52 milionë lekë dhe secili subjekt është penalizuar me shuma të ndryshme në varësi të shkeljes. Por cilët kanë qenë sektorët më problematik në këtë drejtim gjatë vitit të kaluar? Referuar vendimeve të marra nga komisioneri, duket se kompanitë që operojnë në tregun e pasurive të paluajtshme, kompanitë e udhëtimit, kompanitë postare, publike dhe jo publike, sigurimet, kompanitë që ushtrojnë marketing përmes telefonit janë më të ndërshkuarat. Ndërsa së fundmi një vëmendje e shtuar për kontrole ka qenë edhe në kopshtet publike dhe jo publike të Tiranës, dhe shkeljet lidhen me publikimin e fotove të fëmijëve në rrjetet sociale pa marrë më parë pëlqimin e prindërve. Sa i takon subjekteve imobiliare, problematika vjet re në faktin se kompanitë nuk informojnë subjektet e të dhënave për qëllimin dhe mënyrën e përpunimit të të dhënave personale, personin që do t'i përpunojë ato, afatin e mbajtjes së të dhënave, masat e sigurisë, të drejtat që gëzojnë si akses, korrigjim dhe fshirje e të tjera.